Çdo 22 prill në mbar botën gremtohet dita e tokës. Edhe në Tiranë kjo datë mjedisore u festua përmes aktiviteteve të shumta që bën bashkë qytetarë dhe organizata te kopshti zoologjik. Blendi Gonxhi, drejtori i përgjithshëm i Agjencisë së Parqeve dhe Rekreacionit, u shpreh se zgjedhja e këtij mjedisi ishte vetë një mesazh sensibilizimi për kafshët e egra dhe ato shtëpiake. Dy botë që janë shumë të rëndësishme dhe që janë pranë nesh, që është ajo e botës së kafshëve të egra që profesorën dhe nga Zoo Parku dhe kafshë shtëpiake, që ishte edhe aktiviteti pjesës konkursit dhe gjithë pjesa informacionit për kafshë shtëpiake, nga cilat kemi edhe një fenomen jo pozitiv, që është ajo kafshë të braktisura dhe nga cilat ne na dalin probleme dhe detyra si bashki. Sipas Gonxhes, institucionet dhe qytetarët duhet të bashkëpunojnë për çështjet mjedisore, e veçanërisht në ditë të tilla, duhet më tepër sensibilizim. Sot ishte edhe një ndim për Zoo Parkun, gjithë kjo ardhje, gjithë këto të ardhura të biletave që pati sot Zoo Parku janë një ndim për kauzën, për mbrojtjen e tyre, për kujdesin ndaj tyre dhe për përmirësimin e kushteve që jo vetëm qeverisja vendore, por që të gjithë ne duhet i krijojmë kafshëve në këtë botë, në këtë jetë që duhet të ketë vend të mjaftueshëm edhe për ta. 22 prilli u vendos në vitin 1970, kur 20 milion amerikan morën pjesë në demonstratën mjedisore që u quaj Dita e Tokës. Më tepër se 1 miliard njerëz marrin pjesë çdo vit në fushatat për Ditën e Tokës.